Kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta ka folur këtë të mërkurë për protestën e mbajtur në Himarë për lirimin e Fredi Belerit. Në një konferencë për mediat, Meta tha se Beleri është i burgosur i politik i kryeministrit Rama. Është demonstrim i mos ekzistencës së shtetit ligjor dhe juridik në vendin tonë, edhe është shumë e qartë se kjo bëhet në mënyrë që ati ti pamundsohet betimi pas fitores që ai e realizoi edhe si i ndaluar nga policia dhe prokuroria në mënyrë të paligjshme duke mohuar të drejtën e zgjedhjes së banorëve dhe qytetarëve të bashkisë së Himarës. I pyetur për qëndrimet e Partisë së Lirisë për zgjedhjet 24 shtatorit në bashkinë e Kukësit, Meta deklaroi se do të mbështesë çdo kandidat të zgjedhur nga ish-kryeministri Berisha. Ne pas një diskutim do të mbështesim atë kandidat që do të përzgjedh Partia Demokratike dhe të gjithë alatët e saj, edhe kjo është e pa diskutimit.